Jemi zonjën e Elisës Piropali, dikur ku ka pozuar me fëmijën e saj dhe sot, kjo është një foto në fakt e viteve të fundit. Ka një diferencë në portret, apo kemi të bëjmë sërish me një mirëmbajtje? Të njëjtën që mund të them dhe për Elisën që duket që nuk ka ndërhyrje drastike dhe ndryshime në imazh. Duhet të theksojmë dhe pjesën që njeriu ndryshon ndoshta edhe paksa në stil, në mënyrën e stilit të make-upit, në atë që ka zgjedhë, qoftë nganjëherë edhe në stilin e flokëve. Por tash askush nuk i ka shpëtuar, po themi, ndërhyrjeve estetike. Pa ndryshuar pjesën e strukturës anatomike. Domethënë në përgjithësi, të paktën në mendimin tim personal, duke që nuk kanë ndërhyrje kirurgjikale, ama ndërhyrje estetike të vogla.